Bismillahirrahmanirrahim. Merimin Allahut, meshirosit, meshirbërësit. Të dashur besimtarë musliman, të nderuar bashkombës kudo që ndodheni në Shqipëri dhe anë më të botës, në emër të komunitetit musliman të Shqipërisë dhe në emrin tim personal, kam nderin dhe kënaqësinë t'ju uroj gëzuar muajin e begat të Ramazanit, agjerim të lehtë e të pranuar. Nesër është dita e parë e agjerimit të Ramazanit, muajit të paqes, të bamirësisë dhe të mëshirës hyjnore. Agjërimi është një adhurim moralo-shpirtëror që zhvillon te njeriu ndjenja të tilla si dhemshurinë, mëshirën, sinqeritetin, bamirësinë, por mbi të gjitha na afron dhe na bën më shumë mirënjohës dhe falendërues ndaj Zotit ton. Allahu i Gjithëmëshirshëm në këtë muaj hap dyert e mëshirës dhe mirësisë për të gjithë besimtarët, të cilët e kryejnë këtë adhurim me devotshmëri e përkushtim. Muaj i Ramazanit është muaj i Kuranit fisnik, prandaj le të jetë ky muaj i bekuar, muaj i përkushtimit drejt kuptimit më të mirë të mesazhit hyjnor dhe përfaqësimit të vlerave tona islame. Të nderuar besimtar, agjërimi na rikujton detyrimin që kemi kundrejt të gjitha shtresave të shoqërisë që kërkojnë kujdesin dhe vëmendjen tonë. Ramazani është një ftesë hyjnore për të gjithë ne, për të trokitur në portën e mëshirës së pafundme të gjithë mëshirshmit. Prandaj le të shërbejë ky muaj për faljen e mëkateve, për pranimin e lutjeve dhe adhurimeve, për maturimin e zemrave, për fisnikrimin e ndjenjave, për përkushtimin ndaj fitimit të kënaqësisë së Krijuesit të gjithësisë. Të nderuar motra dhe vëllezër, në Shqipëri dhe jashtë saj, edhe një herë ju uroj përzemërsisht gëzuar muajin e begat të Ramazanit, duke u lutur dhe shpresuar për ju dhe familjet tuaja, për shoqërinë dhe kombin ton. Allahu ju dhënë shëndet, paqe, mirësi dhe begati.